Mirfrim. Experience. Dear Freeman. Poesie. Cili është ky mit që vetë njeriu e krijoi për ta bërë jetën kuptim plot? Ç'na shtyn të lëndrojmë kaq lehtë nga gëzimi në trishtim dhe nga vuajtja në dashuri? A ekziston me të vërtetë lumturia? Ç'ka kuptim ka jeta? Ku është Zoti? Ndoshta poezia qëndet më afër së vërtetës absolute se çdo gjë tjetër. Rebelimi i njerëzit kundër asaj çka ai është në këtë botë. Çelësi i hieroglifeve të natyrës. Poezia nuk është diçka që e shohim, por drita me të cilën mund të shohim. Dhe ajo çka shohim është jeta. Poezia është një kërkim i pafund i rrokjeve për të qelluar me to dikat e të panjohurës dhe të pakuptueshmes. Poezia shëron plagët e shkaktuar nga arsyeja. Është roli i saj që të pastrojë këtë botë fjalë bllokuar, duke krijuar heshtje midis sendeve. Ç'është poeti? Vizionari gjithkohësis, një krijese palumtur, me zemrën e gricur me vuajtje sekrete. Nga buzët e shtrënguara, çdo pshërëtim dhimbje, çuditërisht i ngëllon si një melodi e bukur. Dhe njerëzit mblidhen dhe thonë, këndo për ne sërish, që është një sojme, ushtofshin dhimbjet që mundojnë shpirtin tënd. Poetët janë mjeshtrit e mdhenj, pasi ata dehen në rrymat të cilat nuk janë ende të prekshme për shkencën. Poezin shikoje me sy të mbyllur. Leri instinktet të ndihmojnë, dhe poezia e mirë ka për të goditur. Ajo nuk ka mosh, nuk ka gjini, nuk ka ngjyrë, as formë, as përmbajtje të dallueshme. A nuk ka arsye, është thjesht një akt revelimi. Poezia, ajo mban kurorën e letërsisë. Është aktiviteti më sublim i mendjes njerëzore. Është arritja e së bukurës dhe delikates. Nëse Zoti ekziston, ai do të ishte poeti perfekt. Shtat poete shqiptare të kohës tonë, si Sibilat e Lashta, sfiduese të mistereve, këngëtare që vinë nga vende me gjeografi tjetër nga shoqja, por se jo në kohë të ndryshme, do të lexojnë shkrimet e padukshme të shpirtit njerëzor, në ndeshjen e përjetshme me Zotin, me natyrën dhe me veten. Poezia është një mënyrë për të bindur veten që ekziston. Secili përpiqet të lejë një dëshmi në këtë botë, një dëshmi të veten personale, dëshmi të familjes, dëshmi të brezave për ardhmës. Unë bindem që është një mënyrë të dëshmoj vetëm për veten, por sidomos për brezin e prindërve dhe gjyshërve të mi, cilët kanë diçka shumë veçantë për të treguar, le të themi për të folur në emër të heshtjes tyre
më shumë se 50 vjeçare. Dhe në një realitet kur mundësit për zgjedhje janë pothuajse zero, në një realitet kur zhëlvizja është imponuar, gjuha është imponuar, ajo që ka jep të kuptim ekzistencës tyre është qëndresa, dhe më të ngelesh njëri i mirë në rrethana të tilla. Ndoshta një lloj kuptimi i jetës cilën është më e vështirë ta kërkosh në brezin tim, ose le të themi realitetin shqiptar këtyre 20 vjetëve. Shoku im i bankës në shkollën fillore kishte gishta blu, buzët blu dhe një vrim të pariparueshme blu në zemër, i shënuar me vdekje, i padukshëm. Ai vetëm ruante rrobat i ulur mbi një gur jashtë fushës së lojës, asaj alkimie, djersë dhe pluhuri. I shënuari për të qenë mbret, është i ftohtë, i gatshëm për një rënje të lirë, i lindur para kohe nga një mitër e palumtur. Gruaja flokuqe, që pret për natë burrin e pirë, do të vazhdoj të apresë kështu edhe 100 vjetë. Nuk është faja alkoholit. Ajo ka pritjen vullosur në fytyrë. Dhe i ndodhet krejtë rastisht në këtë akt, sa spektatori i rastit që shiu e futi nga rruga në sallë. Po kështu nuk është faja luftës që i merr jetën djaloshit me sy të trisht. Ai ishte i prerë për listat e rekrutimit. Melankolia është arsenali bazë i ushtrive. Kurse ai që është i vullosur me mbijetesë, do të vazhdojë të ushqehet me klyshët e tij si ariu polar, pa e marrë vesh kurrë se moti është ngrohur. Të gjithë të mbyllur si teoremat. Qielli i tyre është një shtëpi e marrë me qira, ku nuk mund ngulesh asnjë një gozhdë më tepër. Në pritje të një urdhri të dytë, të cilin do ta injorojnë gjithsesi. Me krahët lidhur pas lopatave dhe veshët zënë me dyllë, si njerëzit e Odiseut në shtepun e sirenave. Njëri visatëm i shmanget artificialisht dhe temi emocioneve, ose i shmanget emocioneve artificialisht qëllimisht, sepse vendon që nuk ka kohë, e kuptan, vështë një raport emocional, ka momentit e veta të mrekullueshme, ka majet, po ka edhe pasojat e veta. Dhe jo që njerëzit ndjehen më pak sot, nuk është e vërtetë. Njerëzit janë njësoj të ndjeshëm. Vetëm thjesht përpiqen të ruajnë veten të shëndetshëm në thojza, domethënë ta mbajnë larg prekupime emocionale, sepse një lidhje emocionale është një angazhim tepër i madh. Por nuk është vetëm, një dashuri, them unë, një lidhje. Në çift jeton gjatë kur ose interesin çift jeton gjatë në rastin kur dy partnerët kanë vazhdimisht se çfarë të zbulojnë tek njëri tjetri. Dhe misteri nuk qëndron tek trupi. Një person nuk ndjehet i, le të themi, posedues, nuk ndjehet i sigurt që e zotron tjetrin në aspektin fizik, por në momentin kur arrin ose synon të arrijë, kupton, të zbulojë gjithë misteret e mendjes tjetrit, domethënë të lexosh mendjen e tjetrit. Ka njerëz cilët kanë qëllu tipa më interesante dhe zbulon gradualisht, zbulon avash, ose nuk zbulon dhe të kur dhe rinë fund. Ka njerës cilët, sa do të perfekt, për kryer interesant, bukur të jenë fizikisht, me gjitha të zauron shumë shpejt, sepse është mendja, dhe më dhënë është misteri më i matë në qift, nuk është trupi, për është mendja. Dë vazhduarit, në rastin tim nuk është zgjedhje, por detyrim. Që kur tri breza zgjohen një herë si brenda meje. I pari është një fëmijë i plakur, i matë. Fatin dhe veshjet i zgjedh gjithmonë një numër më të vogël. E pasta gjyshi. Në kohën e ti nuk njihej fjala diagnozë. Ai thjesht vdiq nga dëshpërimi, 6 muaj pas së shoqes. E pa humbur kohë mbi trupat e tyre, komuniteti ndërtoi një punisht të uniformash prej doku. Ester Gjyshi, nëse ka ekzistuar një i tillë, unë nuk ja dija semrin. Këtu kujtesa pson hiatus. Priardhja fshatare e prerë si thojtë e fort, e të zverdur nga puna në arë. Të tre brezat përkullin si një pyllë si për meje, e më diktojnë se qëfar duhet bëj e qëfar nuk duhet. Sa po dëgjove një të tillë mirë mëngjes, si e dalë për një elefanti me putra mbi piano, apo për shqepjeve të gjaketës të timeti. Ata
nuk po urvatën të ndryshojnë do një gjë, e as të kundërvije. Ndjehen të freskët, ashtu të larë me sapunin e lirë të përkohësisë. Thjesht, e riprekin botën për mes meje, si me një paldoreza plastike, për të ruajtur të pastër shkakun në vendin e krimit. Është nuk ka absolutisht asnjë realitet caktuar fizik, asnjë realitet caktuar psikologjik, në cilin unë fokusohem kryesisht, aq më pak vetja ime, pra është impersonale. E gjithë mjetet, subjekti, temat, gjitha është një lojë, realisht, është një lojë ku përfshihen personazhe, krijohen personazhe, copa, për thënë diçka që e ka përcen personale. Një ruajtje pas pune, e përse duhet? Një lojë si i matë, shumë kohë më parë, para një pasqyre të venitur, plasa, si një kaçamak i gatuar pa yndyrë, edhe ai ruhej, tamam në këtë orë, me një brisk që rrëshqiste nga lartë poshtë, duke hapur një shteg të pastër nga tëmthat në mjekër, si fjalët e apostullit. E ndërsa gjua e mbështjellë kërmill, zbraste njërën faqe dhe mbushte tjetrën, e folura e ti më vinte rikoshet për mes gjamit. Fuqia e burrit, birë, matet me gjërat që nuk bën, pasioni mbahet fshehur, si fruti i repës. Ishte një lloj si të thyej një rregull, kur unë, vite më vonë, në mëngjes herët, pazën punë me dorë, nxirja ferrën time nga lëkura, duke përdorur fshehtas veglat e timeti. Kur dora filloi të më dridhej, unë kërkova një zot. Nuk që e vështirë, një lloj si të kërkosh një berber, në atë lagje që e nje në pëllëm të dorës. Ai nuk e ka zakon të pyes. Çfarë mund të bëj për ty, djalosh? Kryqi është më i vjetër se njeriu. Dhe ja ku jam, pas një prerje. I ndriçuar nga llamba e hipofizës në zverk. Një ruajtje e pastër, siç thoshte i mat, i cili, kur vdekja erdhi ta merrte fytyrën e tij të parruar prej ditësh, si një grumbull milingonash, rreken të përmbysi në vrim një kokër gruri, mblodhi shuk retinat, si që mbledh shuk pecetën fëmija, kur e detyrojnë të ngrihet i pangopur nga tryeza. Qenja njërzore është si një gjuhë e vdekur, prej sa e mbetet vetëm një shprehje, citim, apo një fjale vetme. Por një baba pa djem është një mutacion. Emri ti do qarkullon nga njëri vesh në tjetrin, për mes një fryme të pastër femërore, i artikuluar si një ëndër pa konflikt, e vështirë për të mbajtur mend të nesërmen. 6 vajza, se cila prej lindjeve që një dështim, si tregtari i arit që kthehet në shtëpi vetëm me mdafsh dhe çajra kurativ. Pa një djalë në familje, pa një lumë për të derdhur mbetuinat toksike të zemrimit të tij bardhëzi. Pa dikë për të parashikuar luftën në skeletin e kafshës të shtëpisë pas darke, luftrat, lindjet, vdekjet, kur jeta dëmbëloset në paqe. Qeliza e tij është një shpellë me skica naive prej karboni. Gjahtari kundër bishës, gjahtari kundër natyrës, deri në çastin kur një grua është faqet afër zjarrit. Atëherë, fuqia zhvendoset nga muskujt tek syt dhe këndi i shigjetës bëhet i paqartë. Ky është fundi i epokës së akullit, është fundi i qartësisë. Dhe është një sekret që i përthit burrët nga brenda, si yjet xhuxha, duke i transformuar nga të verë në të bardhë dhe pastaj të zinj, një njollë në kosmos, pa një djalë për t'ja përcjellë këtë. Jo sekretin e vetvete, por artin e vetmisë. Imazhi është mjeti më i vjetër i komunikimit dhe më efektivi, më eficienti, vërtet. Imazhi është organizimi i imazhit brenda sintaksës, që quhet ndryshe argument. Poezia një farë mënyrë është një proces i pafund njohjeje. Shkruhet poezi me fason dhe vetë autori. Edhe unë vetë nga njëherë, pavarësisht se më duket sikur kam një ide të qartë në fillim, arrin një përfundim që më befason dhe mua vetë.
me gjithë në mënyrë shumë më sintetike, si poezia është vertikale, nuk është thjesht një përshkrim një situate apo një grumbull rastësisht, jo. Po brenda, le themi, kësaj këtyre kësaj këtij improvizimi, ka edhe një lloj që ta bën dhe pak më misterioze, më interesant procesin e shkrimit. Ka diçka të cilën ti nuk e njeh deri në fund. Do të thënë argumentet e zgjedhin vetë rrugën e vet në poezi. E hëna është një këpucë teke. Me tjetrën, ndoshta po arktohet qeni lidur tek porta. Djeli del gjithmonë nga një deriçk dhe derdet si krundet në përrug, gjithsesi i panevojshëm. Purra që zbresin zalit me trupin drejt e duart lidhura pas shpine, janë nisur për askund. Ata ngjajnë me thepin e pushkës në vijën e shënjestrës. Duhet mbash frymën për t'i fiksuar. Pështyma e tyre, akoma hidhur nga kafja, dhe mbi akën e gjaketave barriera zbokthi, apo flamuj të bardë dorëzimi. Jaftë të tëra paron një pikë shi. Pro i vetëm ndigjet nga sifilisi. Një fmi i përvidet samës, nuk do të shkojnë shkollë. Është 9 vjeç, dhe mbledhe zbret me gishat e nëzirë me arat njoma, vitet që i kanë betur deri në rekrutim. Për te i vjetës, a i është i hutuar. Vizaton vetë vetës një rreth të madhë në pluhur, si një copë lëkur e shënuar, atje ku do të kryet një heqë të mori. Atëherë, poezia vjen tek unë si një lloj sinteze, konkluzioni, mbi vendosjesh përvojesh, dhe me thënë, duke analizuar 3-4 përvojet në gjashme, arrin në një konkluzion caktuar mbi mënyrën, mbi formulën se si veprojnë ose si funksionojnë marrëdhëniet njerëzore. Bile një nga poezitë e mia që kam më për zemër, tek poema e hëna në 7 ditë, një nga pjesët e poezisë në një ka një lloj skenimi të tillë që ndryshe nga fëmijët e tjerë, unë mezi prisja që lodhrat shkatroheshin, gjithë tjetër arktoheshin me lodhët për sa kohë ishin funksionale, kurse në rastin tim mezi prisja shkatrimi, por mos me thoni provokoja vetë shkatrimi. Londrat e prishura ishin artimi im. Zebra, karroca kineze akullores me kurdisje, që i matë mi solli dhuratë për vitëri. Të gjitha asgjë nuk vlenin, ishin si torta me kremin e lëpirë fshetës në kuzhinë, derisa diçka metalike u thyej për brenda dhe hidheshin te i të panevojshme. Atëherë, unë u hapja barqet, ingranazhet mikroskopik, baterit, pa e ditur se kisha bërë hapin tim të parë dhe të kuptuarit, si liri nga funksioni. Kur për herë të parë pash një pikturë të vërtet, bëra disa hapa mbrapa, instinktivisht, me thembra, po zgjidhja pikën e vdekjes, nga ku mund të hyja në brendinë e gjërave. Dërsa me njerëzit ishtë tjetër gjë, ata i ndërtova vetë, njerëzit i desha, qëllimisht jo deri në fund. Asnjëri për tyre nuk preku tavanin e kaltër me kokë, si shtëpit e lëna në mes, me një plasmas në vend të qatis, kur sa po ka filluar vjeshta e lagësh e të kuptuarit. Tek unë është rrallë herë zëri më shai narratorit, rrallë herë duket sikur flas për përvojë personale dhe rrallë herë veta e parë njëse është e përfshirë në poezi. Do të thotë, formalisht, që është pjesë, është thjesht strategji, unë preferoj mos të jem e përfshirë në një situatë, por jam ai vëzhguesi që i sheh gjërat ose situatat në distancë. Kjo më jep atë komoditetin e kameras. Do thotë, unë po përpiqem të ambientohem me rolin ndërmjetësit në poezi, do të thënë bëj ndërmjetësin vetë, jam e papërfshirë situatën. Unë vetë nuk flas për përvojën time personale, por duke folur përmes kameras, do të thënë duke zgjedhur syrin e kameras, unë krijoj një lloj lishmërie dhe një distancë emocionale nga objekti, pra nga situata, që të krijon pafundësi planesh. Edhe në njëjtën kohë krijon emocion pa qenë vetë i përfshirë emocionalisht situatë, ku mund të shmangësh sentimentalizmit, ahet, uhet, cilat për mendimin tim janë një çik jashtë le të themi pritshmërisë emocionale njeriu sotëm. Dhe më përpiqem përpiqem të adoptohem kohë edhe me nevojat e lexuesit sotëm. Kur i me gjyshe erdi nëse këtu, shtëpia ishte bosh, vetëm armët varur e një emër të mirë. Me kaq pak gjëra,
asa ju desh të ndërton të një qytet, të gjej një palë shpatula për një kokë. E filloj duke mbjell një kajsi para shpis, dhe mëtej një të dytë, si një deadline, apo si dorë e vën para ftyrës, që frymat kthej e ngrohë të mbrafsht. Pastaj, prej trupit saj pikuan fëmijët, shiu nga tenda prej llamarine. Ata që ranë në tokë të butë u harruan, të tjerët mbi çimento ja dolën mban. E ata që mbi jetuan, sot e kësaj dite janë ngurosur në një fotografi të bardhë, në një fotografi bardhëzi. Me kostumet prej stofi dhe shtekun e qartë flokëve me brillantin, të parahatshëm, si brenda një jete të marrua. Unë premtoj se së shpeti do të vitët të takoj, dhe kur nuk e mbaj, kur është fjala për ty. Që kur ti e vetëm një resht në listën e gjërave për të bërë, gjithmonë e zvëndësueshme me diçka tjetër, më të nevojshme, se ti je ajo gjëja që pret, gjithmonë, një dimër që lam pas. Sa e vështirë do të ketë qenë për ty, pa një gotë çaj të ngrohtë në mbrëmje, pa një send për t'u hakmarrë, duke brejtur veten brenda mureve, si metali dhe zhiva e mbushjes së dhëmbëve, në Havan. Gjithmonë një verë që vjen përpara, zënkat e përnatshme të fqinjit, me të birin që kthehet vonë, zvëndsojnë orën, diku aty afër mesnatës. Fotografia ime prerë nga gazetat, e varur prej arrëze në mur, zvëndson kalendarin. Dikur, kur ti të mos jesh më, unë do t'i veje një vizë të gjatë mes përmes emrit tëndë, në listën e gjërave për të bërë. Nga e djathta në të majtë, si në shkrimet arabe, urdhërat e shenjtë. Pas më të voglën mundësi, për të kthyer pas. Baba. Në dy librat e mi të fundit, unë i referohem shumë shpesh mitologjisë klasike. Kam fjalën për testamentin e vjetër, testamentin e ri dhe Kuranin, nga një ran, pra testamentin fetar, gjithë trashëgimin fetar, dhe në anën tjetër, mund të jetë është letërsia klasike greke, pra mitologjia greke. Mënyra se si unë i përdor shembujt biblik ose referencat biblike apo kuranore në poezi, nuk është se e demitizojnë, edhe pse duket sikur e demitizojnë, po vënia përballë e le të themi e historisë kohës sonë, personazheve të kohës sonë përballë klasike, sepse ato mund ta quajmë klasike, pa përsëritshme. Pra formulat e thjeshta të cilës njerëzore dhe aktuale përballë formulës klasike, sepse gjithë mitologjia fetare nuk është gjë tjetër, vetëm se modeli ose skemat, gjitha skemat, formulat e sjelljes njerëzore, duke i vënë modernën përballë klasikës, krijohen le të themi forma tironisë dhe të groteskut që përforcojnë të parën, nuk është se demitizojnë ose kundërshtojnë të parën, e përforcojnë të parën, por gjithë efekti emocional krijohet nga kontrasti midis formës klasike të cilës njerëzore, ose filozofike, ose mitologjike, dhe asaj që është e prekshme, konkrete dhe reale. Në familjen time, lutjet bëheshin fshehtas, me zëtë ullët, me një hund të skuqur në një organ, gati mërmëritje, me një pshërëtim në fillim dhe në fund, të holë e të pastër si një garz. Por rreth shtëpis, kishte vetëm një palë shkallë për të ngjitur, ato të drojntet, të mbështetura gjithë vitin pas murit, për riparimin e tjegullave në gusht parashirave. Në vend të enjëve, hipin e zbritnin burra që vuanin nga shia tiku. Ata luteshin, duke u shikuar sy me sy me të, si në një marrëveshje kryezotësh, duke kërkuar një shtyrje afati. Zot, më jep forcë, e asgjë më shumë, se ishin pasardhësit e Esaut, të bekuar me të vetmen gjë që mbeti prej Jakobit, shpatën. Në shtëpinë time, lutja ishte një dobësi, që nuk përfliti kurrë, si të bëri dashuri. Dhe njësoj si të bëri dashuri, pasohej nga nata e frikshme e trupit. Në mes je shpëtuar, thoshin latinat. Mbulesa që ndisur në mes të tryezës. Tryeza në mesin e qilimit, qilimin në mesin e dhomës, dhoma në mesin e shtëpis, shtëpia në mesin e blokut, bloku në mes qytetit, qytetin në mesin e hartës, hartë në mesin e dorasës zezë, dhe dorasë e zezë në mesin e hiqit.
Lola është një engjël. Balli i saj nuk është rritur që kur ishte 8 vjeç, për të ruajtur të njëjtin qendër graviteti. Dhe ajo pëlqen skajet, qoshet, pavarësisht se veten e gjen gjithmonë në mes një autobusi ku njerëzit turren drejt hyrjes dhe daljes. Fëmijët e mi janë njerëz të pashkollë, nuk kanë dëgjuar asgjë për estetikën dhe zorse kanë lexuar gjë mbi boshtin, simetrinë dhe të vërtetën absolute. Por ata lëshohen instinktivisht drejt mesit, ashtu si koka e burrit lëshohet krejtësisht në prerjen e gruas, që me një palë gëshër, pavesisht, deri nesër, do ta bëj atë më të prekshëm se kur. Botën nuk është se e ka bërë më të mirë letërsia, letërsi shkruhet për më shumë se 2000 vjetë, të me thënë nuk është se ka ndryshu botën, as i ka shpëtu botën, as do të ndryshoj, me të botën nuk është bërë më e mirë, edhe pse ka mira vjetë që bëhet artë, bile artë i përkryrë. Bota s'ka ndryshu as nga Homeri, as pas Homerit, as pas Shakespeare-it, që duken të dytë pa përsëritshëm llojin e vetë. Problemi është që ndryshe nga filozofët, cilët japin prafërsisht përgjigje definitive mbi shoqërinë, mbi botën, mbi mënyrën si funksionon bota, letërsia është një terren i hapur, do të thënë është një mundësi, është një derë e pa fund në mundësish e të interpretimit realitetit. Edhe kësaj vere po i vjen fundi. Nuk e kam fjallën për pishinat e thara, as erën që rëmon për kërma, si këllysh qakalli mbi rënisht. E kam fjallën për një tjetër verë, për të tjera shenjë, momentin kur ndjen që yli ytë poftohet dhe e nxjerr nga gjokë si jashtë dhe e qep mbi xhaket, apo mbi jakën e paltos, që të tjerët më në fund të mund t'a venëre. Dhe kur mëson të negociosh, 5 mbëlsira për një cigare të vetme, 5 vite jetë për një dështim në dashuri, 5 jetë fluture për 5 ditë krimbi në pupë, kur kupton se i thësia është qelësi e eksistencës, dhe kur she që relievi fytyrës e nënës dhe gjestet e babait përsëriten për pikërisht tek ti, pas një alternativë, si qyteti, i rikthyer në rutinë, pas heqjes së dekorit euforik të festave. Çfarë ndodhi me atë që dikur na bënte unik? Në nder, duart panjohura fusin fletushka promocionale me ofertat e veshjeve të fund sezonit. Janë stoqet e verës, dhe poshtja stëkut, të tjera duar fusin fsheura zinetve, sfida me gjysmë çmimi, të cilat gjysma e krenarisë son të vazhdoj t'i refuzoj, edhe për pak kohë. A do të vdes poezia është një pyetje shumë esenciale drejt ku po shkon njerëzimi. Më thënë, cilët do tjetë njeri u i mileniumi tri, ose njeri u mas 200 vjetës, do tjetë e njeri i cilin dalet një moment edhe reflekton mbi atë kush është, nga vjen, çfarë po bën, pse ndodh gjithçka rreth tij. Apo tjetë njëri, po thuj se, dhe me tha, njëri gati mekanik, i cili është i predispozu, ose dhe qovë dhe mënyrë artificiale, përpishit është njëri u i konsumit, shfrytëzoj çdo sekund tjetës vetë duke shmangur emocionin, sepse kjo është një lloj emocioni, duke shmangur reflektimin, si një vonesë në ko. Dhe me tha, është një çështje, ekzistenca e poezisë është çështje që lidhet më tepër me drejt kujt po shkon shoqëria, shumë e thellë se kaq. A jemi ne të interesuar të reflektojmë, apo nuk ne intereson të reflektojmë, apo të duhet të shmangim pa tjetër në gjitha mënyrat e mundshme reflektimin mbi botën. Letërsia bën politik dhe indirekt, më thënë momentin që ti fletë për padrejtësit, një farë mënyre ke mbajtur një qëndrim politik, natyrisht dhe human, në atë moment që fletë për marrëdhëniet gjinore, për pozicionin e femrave të meshkujve në familje, ke mbajtur një qëndrim politik. Në atë moment që flet për përballjen, për le të themi befasinë ose shokun e shqiptarëve përballë botës lirë, momentin kur Shqipëria u hap ndaj botës lirë, në një farë mënyrë ke prekur një temë politike. Nga 7 ditë e javës, 8 prej tyre dal boje në sqetulla dhe gjoks, si rrobat e punës prej doku. Ti je njëra nga ne.
Ndër 7 gra, 8 prej tyre me varice të fryra dhe veshkat lidhura me brez leshi. Ti, je njëra nga ne. Më e reja, imiton të dhimbjen e së ëmës, me duar në bel, duke ndjekur rrugën më të shkurtër drejt njohjes. Ti, je njëra nga ne. Stërpiknin rrotull, duke treguar ëndrat me gojët e mbushura me vezë dhe i shuanin me gurë, si zjarët që ndezin fëmijët vend e pa vend. Ti, je njëra nga ne. O do të përbuzësh, o do të përbuzin, nëse je një farë që nuk hedhë rënjë. Por, kur unë dzirja përbuzin si biçakun nga gjepi, ato ma pritnin shkurt. Kujdes, do të presësh duart, fute brenda atë gjën, se ti je njëra nga ne. Jetë homonime, shkrueshin një loj. E imja nuk bënte përjashtim. Dhe mirimi është ajo makina e vjetër daktilografike, së cilës i mungon shenja e theksit. Ti, je njëra nga ne. Njëra nga ato, edhe pse ndodheshe në dy vende njëkohësisht, si një telepati. Isha parandjenja e papërcaktuar e asaj që ndodhte, në një jetë tjetër, base të mundshme, alternative. Problemi është unë si gjithë të tjerët jam bëmë e vedishme sa e lumë të kam qenë kur momentin që je jashtë saj, është si një shpitë cilën ti e vlerëson vetëm kur je jashtë saj, kur je brenda, nuk e vedin sa e lumë të rje. Vërtet, unë them kam pas një jetë shumë të pasur, që kuptoj me jetë pasur? Jetë pasur e thotë me shumë gjarje, me ullje ngritjet fuqishme, e thanë herë, duke s'kur kam prek fundin, jo herë, për shpesh, dhe herë kam qenë majtë gjërëve, kam qenë kulmin e lethemit, kulmin tim më të mirë, pozitiv, emocional. Kam pasur fatin që kam parë, kam njohur versionin më të vrasht të një shoqërie, së mos fyri, kam pasur rastin që kam taku njërës të mrekullushën, cilën kur s'ka më ndru një jetë, tjesht që kanë ka përsyja ndrat e mija. Dhe me thanë, i janë gjitha ekstremit, është një jetë mbushur me përvoj, me njohje, me ullje ngritje, me gjithë shka. Dhe me thanë, këtë aspektem, sa jam unë 25, dhe sikur mos kema jetë nesër, dhe është mjaftushëm, është i njohë gjitha, i kam pa gjitha. Përgatitjet për dimër nuk janë një zakon, por shqis. Ne flakim nga vetja makthe tona të tepërta, si objektet nga një anije e ngecër në cektin. Te edhjum vite, është ora lokale që nuk bënë më punë, për drejsa vetëm njerë fasolësht zira në ndan nga fqinjët dhe nga para arcit një ndër si për stufës. Me smeje dhe fuqive të mija nuk ka asnjë ndërmjetës. Era predikon rreth rrotull me një zë hundor prej profetit Rem. Vitet për brenda meje rrokullisen me kollotumba, pjersirës e ngrirë, duke fshehur instinktivisht kokën midis gjunjve. Kufit rrudhen, edhe pse më abstrakt se kur, trupi është atë dheu im, pahim, me cilin prekëm në klapi, në kufit e egzistencës, si buzët e nënës mbi ballën e fëmijës me temperaturë. Kur është fjala për mbijetesë. Cilimi im është që gjej një rrugë të flas gjithkuaj, pavarësisht nga backgroundi, pavarësisht nga interesat. Eran Shabtai është një nga poetët më të njohur të Izraelit që tashmë jeton në Amerikë. Kur u largua nga Izraeli në Amerikë, vdiq për 2-3 ditë shoqja, domethënë që një tronditje shumë e madhe për të nga zemra. Edhe, si që thot një miku tim, thot ishë një situatë shumë dramatikë, më njeve shumë keqë. Dhe më kujtohë, thot që gjatë tyre nedve, lexoja poezi, dhe kam lexuar poezin të disa herë, poezin në njërës të tradhtuar të Lulietës, edhe më ndihmoj shumë. Dhe me thanë, kylloj komendin bërë të reflektoj që fundja, kur duhet poezia, dhe për që në shërbem poezia, në momente tila, kur ne ndjemi më keq, më bosh, më të pamotivuar. Gra të tradhtuara, si numri i vjetër i këmishës, si vrima e vjetër në rrip të pantalonave, si jakat e ekurosura me kol. Gra të tradhtuara, që gdhinë si një sklep në buzë të shtratit, të trembura nga një ëndër e keqe. Samovare, që lëshojnë avull kohë pas heqjes nga zjarri,
teksa lëvizin diagonal në për shtëpi, këllqet e tyre të buta harkohen ritmikisht, si ku mblaqisin milingona. Fëmijët. Ah, fëmijët shkumzojnë ajrin. Deri mbrëmje vonë, kapakët prej alumini kondensojnë mbi nervin e ngordur të majdanozit në supën e paprekur ngjyr limoni. Por, ka edhe burra të tradhtuar. Burra të tradhtuar si ëngjit të zeshkët, me shpatulla gjithmonë të rrezikuara nga fjerët. Burra dhe gra të tradhtuar, që shpesh fatin e pranojnë ashtu siç u jepet. Pa kthyer mbrapsht, fisnikërisht, siç mund të pranohet uji në një gotë të palar, në udhë sipër, gra dhe burra të tradhtuar. Pra njerëzit përgjithsisht nuk harrojnë, edhe lesh thuhet se um duket demagogjia, askush nuk fal. Një nuk falë. Është thjesht përpiqen të jetojnë me të, domethënë ta pranojnë, por nuk ka falje. Falja nuk është një një privilegj i njeriu, është privilegji tjetër kujt, është privilegji i Zotit, nuk e ka njeriu atë. Por ajo çka ne mund bëjmë është thjesht përpiqesh ti përjetosh më lehtë dhe të jetosh me këtë fakt. Të jetosh me të. Pa kalon hakmarrë dhe pa u kthyer në një gangren që të thith nga brenda.